Hekurudhat e Kosovës kanë një rol të rëndësishëm për transportin e udhëtarëve dhe mallrave. Përveç që kanë kosto më të ulët, si nga çmimi i biletave, ashtu edhe nga shpenzimet ekonomike, udhëtimet me Hekurudh ju lejojnë të admironi pamjen nga vendi juaj deri tek destinacioni i caktuar. Mungesa linjave hekurudhore për një kohë të gjatë në vendin tonë, përjashtuar linjen Prishtinë-Pej, ka shtyer Infrakos që të vazhdojë me ndërtim të infrastrukturës duke punuar me intensitet të lartë në këtë drejtim. Muajin e kaluar u bë përurimi i tuneleve 6 dhe 7, të cilët ishin plotësisht të shembur, si dhe rihapja e linjes Hania e Lezit Fush-Kosov, si segmenti par i linjes 10 hekurudhore, Hania e Lezit Leshak. Nga këtu nis puna e pandalshme e Infrakos. Proceset janë të vazhdu me një intensitet jashtëzakonisht përshpejtuar të rritur krahasim me vitet e kaluara. Praktikisht kjo linja hekurudhore është ndarë në disa faza, që faza ne që e quajmë, nga Hania e Lezit deri në Fush-Kosovë. Intensiteti deri më tani kanë arritur punë të certifikuar 52%, kurse si projekt në tërsi është realizuar deri më tani 82%. Deri më tani janë hapur 2 tunela nga edhe 4 presin të hapën, po ashtu jemi në proces të finalizimit të dizajnit të tremëtura të reja të qelitat të cilat dhe të finalizohen dhe një tani. Nga pjesa e kurudhës e hanët e Elezit Fush-Kosov, kryeshefi ekzekutiv të rëgon edhe për punën që është duke zhvilluar në linjën e 10 hekurudhore në Obiliq dhe destinacionin e kësaj hekurudhe. Për momentin jena në linjën 10 hekurudhore, praktikisht është faza 1 dhe faza 2, po ashtu jemi në procesin e dizajnit të fazës e 3 të linjës hekurudhore, po ashtu edhe sinjalistikën edhe komunikacionin për fazën 1 dhe 2, që jemi në pritje të kësaj të sinjalistikës, praktikisht fondet shtesë nga zotimi për qeverinë. Nga kush financohen këto projekte? Edhe këto projekte financohen do thotë nga 50% grant nga Bashkimi Evropian dhe 50% nga Qeveria e Kosovës përmes linjave kreditore nga Banka Evropiane dhe Banka Investive për Evropë. Për një infrastrukturë hekurudhore moderne, Krasniqi tregon për projektet që janë të planifikuara të realizohen dhe afatin kohor të përfundimit të këtyre projekteve, të cilat sipas tij do ndikojnë tek qytetarët dhe ekonomia e vendit. Plani afat gjatë i hekurudhave të Kosovës është praktikisht finalizimi i linjës 10 hekurudhore, fazën 1, 2 dhe 3, që në për momentin do të thotë jemi edhe në proceset e dizajnimit të linjës 3, po ashtu finalizimin e sinjalistikës dhe telekomunikacionit për fazën 3, zotimi i mjeteve, dizajnimin dhe rehabilitimin dhe modernizimin po ashtu të linjës Fush-Kosovë, Pej, Klin, Prizren, finalizimin e linjës 7 hekurudhore, cila lidh Fush-Kosovën me Mërdarën faktikisht, po ashtu ndërtimin e linjës së re me Shqipërinë, me portin e thonë, ndërtimin e portit të thotë, i cili do tjetë si hap në Kosovë, ndërtimin e linjës Prishtinë, aeroportin e Kosovës, po ashtu linjë 3 do tjetë edhe nga Fenizaj që do të lidhë Bojanosi me Republikën e Kosovës. Këto projekte pa dyshim që do të kanë impakt në rritjen ekonomike të vendit, jo vetëm në zhvillimin e Infrakosit si ndërmarja, apo të partnerve tjerë, qoftë të Trenkosit, apo Kekut, apo ndërmarjeve tjera, Trepqes eventualisht, cilët e shfrytëzojnë transportin e hekurudhor, por pa dyshim do të ketë edhe një impakt në shtytin e zhvillimit ekonomik të Kosovës. Gjavit Ratkucere, zëvëndës e udhëheqës e njësis për implementimin e projektit, tregon për sfidat e punës dhe rehabilitimin e linjës, duke theksuar testet konform standardeve, që si pas ti, në fazën e parë janë kryer mira testime, sa i përket kontrolët e kualitetit të materialeve hekurudhore. Aktualisht punët janë të zhvilluar në fazën e parë, që në kupton prej Fush-Kosovës deri në kufirin me Maqedoninë, Hanë e Lezit, edhe pjesën prej Fush-Kosovës deri në Mitrovicë. Fazën e parë është
janë zhvillu punimet, rehabilitim i plot i linje, që për këthyrë në puni bjen ma shumë se mu bo një ekuru dhe re, më thonë, në kupton, tjekin e gjitha shtresave, punimi shtresave të reja dhe superstrukturës të re. Aktualisht janë mbi 85% linjes, shinave, binarve të shtrur, të ri, në kupton, gjitha shtresat e punve toksore, shtresat e zhavorit, traverzat, binart, më thonë, është 85% tri. Ndërso, kanë mbet punë për të punon në urat dhe në tunel. Të tunelet kanë qenë pak sfid, përshka të shembet që kemi pas, mirë po ato tash janë hap, më thonë, treni qarkullon, edhe aktualisht jem të shudzu për furnizimin e materialeve superstrukturës që i bje shinat për fazën e dytë, ato do të transportohen para vitit 3. Aktualisht në fazën e dytë janë shtre voshtrimi e shinave 3 mbi 8 km dhe punë të kësore në zhvillu mbi 25 km. Dhe më thonë, është proces. Sigurisht për të realizuar gjithë këj projekt bëhen edhe teste konforme dhe standardeve. Sa janë arritë të bëhen edhe ato testet ndoshta që të krijojnë edhe një siguri më e madhe edhe tek ata shikues? Pa tjetër, shif për aspektin e kontrolit kualitetit, na kemi të kontraktu me kompanin në mbikëqyrëse, e cila është përgjese për sasit edhe kualitetin e punimeve. Si pjesë e dokumentimit të kualitetit, më thonë, bëhen testime. Sigurisht në fazën e parë, me siguri janë 10 mijëra testime, qoftë ngjeshmëria, qoftë testet e materialeve të ndryshme. Për fazën e dytë, në këtë volum të punëve që janë, për shembull, janë bëhen mbi 8000 testime, që në kupton ngjeshmëri, testimet materialeve, në laborator, në teren, më thonë, është pjesë e pashmangshme e një projekti që dokumentohet edhe cilësia. E për këto, më thonë, janë të angazhume mbikëqyrja, pastaj testimet bëhen nga laboratori i akredituar dhe na, si njësi për implementimin, dhe më thonë, e bëjmë monitorimin e gjitha fazëve, qysh prej pregaditjes projektit, dizajnit, pregaditjen e dokumentacioneve teknike edhe monitorimin edhe dokumentimin e kryerjes punimeve. Në fazën e dytë, ku dhe po vazhdojnë punimet, treni mund të qarkulloj dhe këtë herë në importimin e mallit e korridor nga Bashkimi Evropian. Për momentin jena dëshmi në fazën e dytë, këtu ku po zhvillohen punimet, për momentin është treni ka importuar në shinat nga Bashkimi Evropian, po ashtu edhe pjesë të ndihmëse, lidhëse faktikisht e ekurudhës së Kosovës. Linjat e korridore ofrojnë një formë të re të transportit, më të shpejt, më të lehtë, më të sigurt.